Një aksident e shënuan në autostradën Vlorë Leva pikërisht në afërsi të Novoselës ku një grua ka humbur jetën. Ajo ka qenë duke tentuar të kaloi rrugën në një pikë ku nuk ka pasur vend kalim, ndërsa një automjeti Golf 4, i cili drejtohej nga një 66 vjeçar nga Lushnja, e ka goditur me pasqyrë. Ai ka tentuar, pra drejtuesi i mjetit, për ta evituar gruan e cila ishte në mes të rrugës në momentin që po tentonte ta kalonte atë, kur automjeti e ka goditur. Policia ndërkohë ka shoqëruar 66 vjeçarin, ndërsa gruaja ka humbur jetën në vend.